Të nderuar qytetarë të Bashkisë Shkodër, ju informojmë se rihapim aplikimet për programet e strehimit social, të cilat janë pezulluar si rezultat i pandemisë COVID-19. Afati i dorëzimit të aplikimeve do jetë nga data 1 qershor deri me datën 12 qershor, që është afati i fundit i dorëzimit të aplikimeve. Ftojmë të gjithë qytetarët që plotësojnë kriteret e përcaktuara me ligj të aplikojnë pranë zyrës Mirëndalesë të Bashkisë Shkodër çdo ditë nga ora 10 deri në orën 13. Ku do asistohen dhe nga specialistë të bashkisë. Për të aplikuar dhe përfituar nga programet e strehimit social, duhen plotësuar disa kritere kryesore. Ato janë: të jetë banor i Bashkisë Shkodër, të ketë mbushur moshën 18 vjeç, të mos ketë në pronësi një banesë ose të ketë një banesë në normat e strehimit, ose edhe të ketë të ardhurat e pamjaftueshme sipas përcaktimeve ligjore. Kujtojmë që Bashkia Shkodër është në proces të zbatimit të tre programeve sociale të strehimit. Ato janë subvencionimi qiras, subvencionimi interesat të kredit dhe banesa social me qira pranë ish konviktit të shkollës pjore. Për me tepër informacion në lidhe me kriteret, përqetuar dhe dokumentacionin e aplikimit, mund të drejtoni pranë faqës web të Bashkisë Shkodër. Gjithashtu, ftojmë të gjithë qytetarët të cilët kanë aplikuar më parë pranë Bashkisë Shkodër për programe sociale të strehimit të paraqiten pranë zyrës Mirëndalesë të Bashkisë me qëllim përditësimin e të dhënave të deklaruar.